Motër shpirti, motër xhani, motër loti, motër malli, motër gëzimi dhe halli, lum. Nëna e më bëj një surprizë. Faleminderit. Edhe i që na bëhesh. Faleminderit. Për dhe unë shpirt. Patjetër. Kemi zemrës. Është shpirt. Për dhe. Po që ishte surprizë ke ka? Shpirt shumë. Nuk shkon mendja fare në kush e ke këtë surprizë. Tani që të pash ti shkon vendi. Mos e di se unë e vete, nuk e di ka kush. Ju faleminderit juve një herë atë parë për këtë surprizë kaq bukur, po se di se kush ma ka sjellë këtë surprizë. Se di fare. Nuk e di. Ne kemi një letër këtu për ty, Mhm. edhe kjo është për ty. Mhm. Jo, që ta lexoj letrën, Qa emocioni. edhe pastaj ta kuptosh me kush e ke surprizën. Ua, qa emocioni. Kush e ke? Urime ditëlindjen, motra ime e shtrenjtë. Nuk ka fjalë të mjaftueshme për të përshkruar sa me fat ndihem që të kam motër, shoqe dhe mbështetje në çdo hap të jetës sime. Ti je jo vetëm një motër, por edhe një frymëzim, një forcë e pashtershme dashurie dhe mirëkuptimi. Që nga fëmijëria e deri më sot kemi ndarë kujtime të paharrueshme, momente gëzimi, të qeshura pafund, sfida dhe përvoja që na kanë bërë më të forta. Uroj që, që çdo ëndër dhe dëshirë e jotja të realizohet dhe zemra jote të jetë gjithmonë e mbushur me dashuri e paqe. Ti e meriton të gjithë të mirat e kësaj bote. Gëzuar ditëlindjen. Të dua pafund dhe gjithmonë do të jem këtu për ty. Me shumë dashuri nga motra jote Arta. Faleminderit. Si me të marrë, ta gëzosh, ditëlindjen, edhe i qind bëhesh. Faleminderit. Do të folësh Artës tash. E me ata, o shpirt, qa të bërë shumë, e? Qemi, faleminderit, faleminderit shpirt. Qa ke bërë kështu, qa ishte surprizë kaq e këndshme, kaq e bukur, shpirt. E shtrenjta ime, motra ime. Këtë surprizë, një më e shtrenjta motra ime. Motra më e mirë. Gëzimi dhe.